Dy periudha mortësh bashkuan shqiptarët. Në luftën e Kosovës, Shqipëria hapi dyert për strehim e ndim. E 20 vite më pas, të njëjtën gjë e bëri Kosova pas tërmetit të 26 nëntorit, ku mbetën të vdekur mbi 50 persona. Në të dy këto momente, kërkoi ndim Besa Shahini. Më 1999, si një e re kosovare, e tash si ministre e arsimit në Shqipëri. Për të, kjo është një dëshmi. Me hapat që po i ndërmarrim, jemi duke shku në drejtim. Që Kosova dhe Shqipëria mos të kenë, më thënë, as këtë kufirin simbolik më që t'i ndaj as elitat, po as njerëzit në mënyrë më konkrete. Shahini tregon se si bashkëpunimi i mirë me komunën e Prishtinës ndihmoi që brenda pak orësh të nisën grupet e ekspertëve për të ofruar ndihmë veçanërisht për të verifikuar nëse shkollat janë të sigurta. Ajo foli edhe për masat e vetëdijësimit dhe sigurisë për situata emergjente. Vel klase, çfarë bën mësuesi nëse ka tërmet? Si i mbron nxënësit, si orienton të futen janë në tavolinë, të ruhen nga gjërat e mundshme që mund t'ju bien kokë, pastaj si organizohet dalja nga shkolla nëse një shkollë ka një minimi 500 nxënës. Ministra që të martën erdhi për t'i vizituar të ardhurit nga Shqipëria në kampin në Prizren, ka një mesazh për të gjithë këta që janë duke qëndruar ende në Kosovë. Është shumë mirë që të fillojmë të ktheheni, që të kemi mundësi të evidentojmë dëmet nëpër shtëpitë juaja. Pos këtyre, nga Besa Shahini mund të dëgjoni edhe për ndikimin e lajmeve të rame, mënyrën se si është menaxhuar situata emergjente nga qeveria shqiptare, e shumë çka tjetër në emisionin Zona B, që transmetohet të martën në Klan Kosova. Banesa me dëmtime të mesme dhe të lehta.